Kompania e karburanteve dhe shërbimeve Bolv, pjesë e Bolv Group, tashmë ka lançuar identitetin e ri të kompanisë, me logo dhe ngjyra të reja të të gjithë stacioneve dhe shërbimeve në të gjithë Shqipërinë. Me rastin e rinovimit të stacionit të Beratit, me një imazh të ri, po organizohet një promocion për të gjithë klientët e Bolv. Përfaqësuesja e kompanisë informon qytetarët që të nxitojnë për t'u bërë përfitues të kësaj oferte të leverdisshme. Kompania e Hidrokarbureve dhe Shërbimeve Bolv, me rastin e ndryshimit të identitetit, logos dhe ngjyrave të kompanisë, këtë herë vjen me një promocion të veçantë në Berat. Me rastin e festave të pavarësisë, dhurojmë 5 litra falas me blerjen e minimumit 10 litrave. Gjejmë rastin të ftojmë të gjithë klientët me një arsye më tepër për të festuar në këto festa. Klienti është gjithmonë në fokus të kompanisë, duke ofruar cilësi maksimale me produkte importi të certifikuara sipas standardeve europiane. Kompania Bolv, duke qenë gjithmonë inovatore e në kërkim për më të mirën, Pas 28 vitesh rrugëtim të suksesshëm në sektorin e karburanteve, vendosi të vijë te klientët me një imazh të ri, por me të njëjtat produkte cilësore e të garantuara sipas standardeve evropiane, si dhe me të njëjtin menaxhim e staf profesional. Jam klient i rregullt prej kohësh, them, jam goxha i kënaqur, normale dhe oferta që më pëlqejnë. Oferta është goxha e mirë. Në bazë të tregut që është goxha e mirë. Ju urojmë suksese kompanisë suaj. Po tashi kush e sheh që s'është i kënaqur me këtë fukarallëk që është këtu në Berat është normale. Bravo i qoftë. Dhe pastë dhurata sa më shumë. Deri tani jemi të kënaqur, që edhe me cilësinë edhe me çmimin. Shumë ofertë e pëlqyeshme me një fjalë. Kjo pika këtu më ka pëlqyer përherë. E ka mbajtur karburantin shumë të pastër. Super, s'ka ndodhur ndonjëherë kjo lloj oferte. Më pëlqeu si ofertë dhe u ktheva. Në rrjetet sociale mora vesh për ofertën dhe erdha sot. Ishte goxha ofertë edhe më tërhoqi, prandaj erdha prapë. Rrjeti i stacioneve të shërbimit Bolv shtrihet në të gjithë Shqipërinë, me rreth 40 stacione. Bolv është pjesë e Bolv Group, një grup kompanish të suksesshme prej rreth 30 vitesh në tregun shqiptar. Klienti është gjithmonë në fokusin e kompanisë, duke ofruar cilësi maksimale me produkte importi të garantuara e të certifikuara sipas standardeve strikte europiane.